Trajneri Ran Ramadani për Klan Macedoni konfirmoi se skuadra ka bërë përgatitje cilësore, është përforcuar me disa basketbolist amerikan dhe ato vendor. Përforcimi i fundit është Di Franklin nga SBA-ja, ndërsa ka arritur që në radhët e veta të mban edhe lojtarët të cilët shënuan suksesin historik, kualifikim në Superligën e vendit. Kemi filluar me stërvitjet para një muajve dhe mendoj se jemi të gatshëm për sfidat që na presin në Superligë. Kemi marrë lojtarë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe 90% të rosterit vjet që i kemi pas në ligën e dytë. Është bërë një komponimi mirë, mendoj. Jemi ekipe re edhe ambicjet e tona si vjet është mbijetesa në Superligë dhe mendoj se do t'ja arrim qëllimit. Klubi basketbolit Qairi 2030 në ndeshjen e para kampionale është mysafire e Kumanovës, ku shpreson të kthehen me kryet lartë në sajt e atmosferës pozitive në ekip. Se Kumanova është një ekip që ka kvalitet, posaçërisht nëse e marrim parasysh se janë 2-3 lojtarë cilët kanë përvojë të mëdha, do të thotë në Superligë, por edhe jashtë vendit, po mendoj se ne do ta shfrytëzojmë atë mundësinë tonë që jemi ekip e re dhe do të bëjmë maksimum, do të thotë këto djelmosha do të bëjnë maksimum, do të luajmë mbrojtje, do të luajmë tranzicionin shumë më shpejt, do ta luajmë se ato. Me një fjalë, mendoj se dëshira jonë do të jetë vendimtare. Skuadra e Qairit në ndeshjet e para kampionale do t'i zhvillojë në palestrën sportive Kale, ndërsa nga java e 5 do të kthehen tek shtëpia e tyre, te palestra sportive Shaban Tërstena.